Edhe mira mos haro, bën me postime se në gjithë publikimi dashur hedhni se ma shumë postime nga unë. Që faqin lingon e gjithë. Vaka i meritat me ish dëshmorin që ka përjetu gjithë në luft të konë maj miri bokserin e përshëndes, se është bën dëshmor. Ishala Allah ja përnof gjenetin atë dunja. Amin. Edhe gjithë mirat familës atina që i kalon brapa, që i ka bon krenar, krejt familjen e bokserit të përshëndes. Elhame, e diti përshëndes. Kalzoni, o, dullo, aktivizojo, dullo. Dullo, vullnet, shaban, mumin, metali, krejt, mahala jemi. Avni, krejt, krejt, atnan. Rydën, Gjermanie, përshëndes. Kejt, kejt. Alex Visha, o bro. Hajde. Bane këtë kukësin, Alex. Në sot qine një, të të më thamë. Falim diri. Pa pik turpe. Turpe s'ke. Ik mëre, o, këzëm lirë ta shkullin. Ka të muaj, gjusë një muaj, shumë njërës të mirë, që të të mbaj miqësi kur të dalë jashtë, edhe dhe shpinë që të ta marrë me vetëm Zvizër, ka të shkullin ju. Hajde. Ose më Kosovë. Hajde. Se djetët. Qa ke qëtë, me më bëllë, apo kash? Ju dua shumë gjithë dhe qa ke me thonë për fjallë fundit. Fundim, do të thamë. Nga unë Marcella Bela. Nga unë Marcella Bela. Ju dua shumë të gjithë sepse jeni me të vërtet njëz. Bela. Që kjo botë ka nevoj, këta njëz ka nevoj të njohen. Atëherë, nga unë Marcella Bela ju dua shumë të gjithë. Sënë me të vërtet jeni njëz. Që kjo botë, këta njëz, kjo botë ka nevoj. Ka nevoj. Dhe a babës dhe këshillat e babës valon që me të vërtet i kam pasur gjithë jetën nevoj dhe që nga një babi kam pas nevoj dhe i mura prej. Nga një baba? Kaqe? Pra, nga Marcella Bela, ju dua shumë të gjithëve se me të vërtet jeni njerëz që kjo botë ka nevoj dhe këshillat e babës valon që me të vërtet kam pa... Jo, që një... Ku je? Që kjo botë ka nevoj, ka nevoj për ju. Ta shkuj këshu? Po, ka nevoj për ju. Kuptoja, ja ku e ke. Dhe këshillat e babës valon që me të vërtet kam pasur nevoj nga një baba. Dhe i mora, dhe i mora këtu, në It's My Home. Ta shku i më hë, ta shku shkurt? I të më hë, i më hë, katër për të bëj. Oke. Tënë për ta shku i kësho. Hajta. Ka që? Të bëj një zemër? Bëj një zemër. E të bëj një. Boja vetë zemërën, se zemërën di me e bo. Kushe ka rradhen, ka driju? Samet, hajde shku e ti di kur dalqë, kushe ti kur pirin.